nesret. Të nesret. Po qa dit që ka arë nusja? Jo, jo, ka arë nusja të shpia? Jo, qa dit. Si e këna më nusën, po... Nesre, që me titur. A e gëzuti kërë i një shkun me shumë kere me marë nusën? Po, kërë i ka dhe i dimijat nusja. E a me e mirë nusja me dimija apo me velo? O, me velo me dimija. Të dyat është e mira, drena është e bukur gjithësëse, a? Po, unë e kom të gjithë që të që a dojen të në dojnë shumë. Shumë. Po, pse e dojnë dojnë kaj shumë? E du se... Ha? Se... Kërë martu e... E i mërë të shpia shumë... Në shumë busqeshe... Edhe e kom dojnë dojnë shumë. Dhe ti aty kur ke këndu, na i kemi pa që të kanë dojnë shumë pare. E ti shumë... Ka pare i ke fitu ti që i ke këndu dojnë zëndosëm? Shumë. Po sa janë ato shumë. Krejt familja që kanë qenë ndorsëm. Të kanë dhëmë pare, a? Të kanë dhëmë pare, krejt. Po, a? Sa pare i ke fitu? A i keni numru tani me mamin sa pare i ke fitu? Po. Sa? Lisat euro. Shumë kokan. Bravo, qka ke ble me ato pare? Gjushka. Qka? Gjushka, blula, gjushka. Me 20 euro, a? Po. Qka ma shumë bleve? Shumë. Daj, tregom e tu, e kom blet qëto, Tregom, qka? Shumë se në kule. Me 20 euro. Po, së tash jo në shtrejtu qmimet, s'ke mujtë edhe shumë sene me bli. Gjushka. A ke prit të qkan me të dhuru pare, apo ka qenë befasi për ty? Ka qenë. Befasi, a? Po me këndë kështë po të qefti me e këndu prej këngëtareve që na i kemi në skenë? Me tëra këngëtartë. Me tënë? Po. Me Florentin, a e kështë këndu? Po. A, cilën këngë kështë këndu me Florentin? Krejt këngë, ta? Krejt, do me thonë, s'ko rëndhi që a zhjeda, mo krejt të idën. Jem të mendu që jam unë të këndu bashkë. Mendojmë në ndërkozi, ke ishte vetëm pyetje, për ke fillu me shku parashkollor? Po. A ke qenë parashkollor? Po, sëtë. Qysh undive kërë takove me shoqet, me shokët? Njërë. Leje fustani, se t'ashti e vajzëritur, du t'i lënë qëtëm, më t'u këvukur. Shumë. A të pëlqyën shoqet? Edhe shokët? Shumë. A u gëzove ti? A ka pas fëmi atë që kanë qajtë? Jo. S'ka pas fëmi që kanë qajtë, sepse ka ndonë dë njerë edhe kanë qajtë fëmijet kur kanë shkuar në shkollë. Ata kanë qenë gjithë lumëtur, a? Po. Edhe kjo është shumë e rëndësishme. Por ti kur të rritesh, qka dëshirën me u bo kur të rritesh? Konktore. Po? Përveç këngëtare, a ke ndonjë dëshirë tjetër? Po, gjithçka kam që më bo. Gjithçka, këngëtare, drejtërish. Drejtërish? Drejtërish e qkafit? Ku drejtërish? Drejtërish e Prishtinës. E Prishtinës? Wow, dhe pasaj e gjithë Kosovës në të ardhme, no? Bravo për ambicje, ca ke? Rizja apo më thëtë në dhesh që ti e ke një befasi për mu. Qëfar befasi e ki ti për mu? Surprizë. Po qëfar është, qëka është kjo surprizë? A se shëtë këtë palët të më të fune shëtë. Zë më thëtë të keme shku të Florenti për mu apo befasi, në? Asë po më tregon tash, hajtë tregon vish pak. Ja ditë se te, po kre ka me li. Krejt kanë me një befasin që keme ma bua, anja po shkojnë atë Florenti për me ndëgju befasin. Hajde, shkojmë të Florenti për me ndëgju. Florent, të shuhim qëtar befasi e ka për mu të bukuroshe. A tja regulloj mikrofoni. Hajde, shkojte mikrofoni, gotu. Përvojnë e, qështu? Ferran, pak, sa me pas i dhejnë që për për qëllë. Hajde. Hajde. Merajva, hajde të dëgjojmë befasin që e ke për mu? Dejtum hacijet. Dejt kujtohet, a? Hajde, na po presim dhe risat kujtohet befasia. Shaloj.
Adelina, Adelina, mă vărse bună. Adelina, Adelina, mă vărse bună. Erdi kuha, erdi kuha, u bole e juta. Erdi kuha, erdi kuha, u bole e juta. Ai dat për qafe, guto! Ai bubo qafe, qafe e mirë. Të duar shumë, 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 je e mrekullueshme, ha? Je shumë vajzë mirë, shumë, shumë, shumë vajzë mirë. Do t'i vazhdosh me indjek andrat e tua. Dhe ti, soher t'kesh diçka për t'ja tregu publikut, keme arthe unë studio edhe keme me i tregu publikut. A u bo? Ne të dyja, prej sot, jemi shoqe. A u bo? Cake. Tash, keme shku në klasër në parashkollor, pasaj në klasën e parë. A ke fillu me mësu diçka konkrete ajo? Çka tha mësuset sot? A të pëlqyen mësuset? Pëlqyn. Okej. Okay. Faleminderit shumë që sot ke qenë në studio. Unë jam kënaqur shumë me ty. Je shumë e mirë. Shumë